Patës emergjente të kryuar në komunën e Deshanit pas paracitjes së mbi 1500 qytetarëve të kësaj komune me simptoma helmimi. Kryetar, faleminderit fillimisht për kohën. Faleminderit për kujdesin dhe faleminderit që po jeni në gjendje me informu publikun me shqetësimin dhe me këto që bëndonë në Deshan. Pa tjetër është detyra jona. Kryetar, si është situata? Ka tendencat për mirësimit gjendjes të rënë? Po fatmirësisht ka tendencat për mirësimit, se domos krasu dita sotit me ditën e djeshme është dukshëm më në përmirësim, me gjësë shqecimi ende po vazhdojnë për faktin se ende ka pacient që po vijojnë në drejtim të qendrës kryesorët me mjekësisë familjore. Dhe po ashtu, shqecimi po vazhdojnë edhe të rritit edhe më shumë, sepse është dita e 5 tashmo e prej fillimit të kësaj endemie që ende nuk po e dim shkaqet dhe arsyet pse ka orë deri të ky infektim kaq masiv, qoftë që është virus, qoftë që është ndonjë bakterie ose që është edhe helmim, sikur është supozuar dhe si mas pikpyetjeve që janë ngritë mbi këtë temë. Kryetar, e përmendët, ju patët më herët edhe një konferencë këto të përditshme, në fakt që i keni bërë si shtab i emergjent dhe ju si kryesues i saj. E përmendët, kryetar, që në fakt situatë paka shumë ngjashme është shfaqur edhe më herët? Kemi pas një situatë të ngjashme, mirë po që ka qenë ma izolume, ku jo ma pak se 3-14 persona të fshatrave të caktume, së dëmës të fshatit Kryshec, jenë lajmru dhe kanë pas dilema dhe dyshimet që jenë të nga helmimi i ujtë. Dhe në atë kone, dikun është dhe ditë që i pari mujtë qëshorë, kur kemi bo analizat edhe nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik edhe nga kompania rajonale që la menaxhon me ujësjellësin, Hidrodrini, kemi marrë rezultatet që ujt është në regullë si në aspektin fizik edhe në aspektin kimik dhe në ato biologik. Njëta përgjigje është dhonë edhe tashtit kur kjo situatë të jeti është shumë ma enorme, ku jënë ma shumë se 1700 persona që kanë kërku ndihmë në gjitha nivellet institucionale shëndetësore, dikun 1500 njerëz janë vetëm në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, janë më shumë se 254 persona që ju kanë drejtuar klinikave edhe private, më shumë se 33-34 persona janë në qendrën rajonale të Gjakovë që kanë kërku këtë ndihmë dhe kemi dikun 80 persona qytetarë Deçanit që kanë kërku këtë ndihmë në qendrën rajonale spitalore në Pejë. Kryetar, i përmendet pra dyshimet fillestare, me qenë se një farë mënyre u këthyën rezultatet e këtyre institucionë, pra Institutit Shëndetit Publik, cili është institucion kompetent për bërë këtë analizë, dhe rezultatet dali negative në dyshimet fillestare që u i mund të këtë qenë shkaktar. Po është një prej lojmeve të mira, saj përket tash për tash cilësisë së ujtë, mirë po që ne nuk duhet me unalë vetëm me këto analiza, duhet bërë analiza më thella, që me gjithë faktorët, unë e spaku kam deklaru dhe po qëndroj pranë kësaj po kem gulli që qytetarët e Deçanit, institucionet, po ashtu qytetarët e Republikës Kosovës, duhet me pas një përgjigjes pse ka ndodhë kjo, cilët janë faktorët që kanë shkaktu gjithë këtë endemi, edhe masi të marim këto rezultate, masi ta kem një përgjigje, normal që edhe ne kemi mu qëtësu dhe kemi me ditë që përjetojmë në një ambient që është për me jetu në ta, për i morim shërbimet që janë cilësore, qofshin ato në nërshqem, qofshin ato në ujtë pjes, ose në ambientin ku përjetojmë. Kryetar, ju keni një shtab emergjent, ku veç punojnë zë shëndetësori, është bashkangjitur edhe Forca e Sigurisë Kosovës, është përmendur brenda diskutimeve këti shtabi për bërë analizat të lojt tjetër, base jo për uj, për edhe analizat tjera. Ma jere të kishe kapitenin e FSK-së, si ju konfirmoj se është bërë edhe një loj analizë e ajri, që po ashtu, fatmirësisht, ka rezultuar negative. Janë të gjitha analizat e mundshme, deri sot të kem një përfundim, gjitha analizat e mundshme kanë me u bonë në këtë qytet, deri sot të kem përgjigjen për ato që kanë dohë. Do thonë të edhe sot gjatë dite, ka edhe mekanizma dhe institucione, jo vetëm Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, po ka edhe analiza ekspertizë që po bëhet edhe prej niveleve ushtarake në këtë komunë, që ta kemi këtë përgjigje. Deri sa nuk e kemi këtë përgjigje, normal që qytetarët edhe ne gjithë kemi drejt me ngritë hipoteza, me pas supozime, për të iksajnë i ka dhe teori konspirative të cilat
ishtë dash një kanë jatë të eliminohen dhe risa të gjindet, po kur gjindet faktor dhe arsujet pëse ka ndodhe kjo farendemija, atëherë do përmën dhe gjithka. Kryetar, një dit më herë që kishët edhe krerë të institucionëve, përfshi presidentën e vendit, zëvënës kryeministrën, zëvënë Donika Gërvala, morët zotime që do të ketë mbështetje qovë në aspektin mjekësor, por edhe në resurset tjera që i nevojit në komunës dhe qanë në këtë aspekt. Si, cila është në fakt përgjigja që këri marë nga institucionën e nivelli qëndru? Po, nështë, po du me spjegu diska kë... Kjo farloj situate ka njësë ditën e shtundë, në orë të vonat bramjes, kur ne kem kuptu që nuk është krejtë normale, sepse fillimisht është marë që mund tjetë nëj virus sezonal, si grip sezonal, që edhe jënë të kësaj kuhe. Mirë po, dikur në orë të vonat të mbramjes e të shtundës, e ka rezultu një shqecim që numri ka njësë tritit dhe është jashta normave normale. Ditën e djelë ne kemi marrë dhe vendimet e para, veprimet e para si komun, ku kemi ndalue ujtë e pijes për dëmët shotra, sepse në atë zonë, thujet 90% të pacientëve ka orë nga jo zonë, që furnizohen nga injeti i gypë, nga injeti rezervuar i ujtë, dhe ditën e hanë jemi mundu që me i vunë funksion këto mekanizmat hetusis, mekanizmat institucional të shëndetit publik, që me ditë që ka ndodhë, kurse... që atë këture 3-4 ditëve deri ditën e martë në orë të vonat të mbramjes diku ka ora 10 kur Ministria Shëndetësisë dhe ka pru kontingentin në portë i loqeve të duara për këto thujet të kemi qenë krejtësisht vetëm dhe unë e falendore qytetarë të vullnetit mirë dhe kolegët e mi që kanë pas një vullnet mirë që edhe një pagë të edhe pagat e tyre një pjesë pagav i kanë blekë të ilaçi i kanë dërzune që edhe në kërësurët miksis familjare dhe dje shtete ka kryi punën e vetë kur i ka bo vizitat spaku dhe deklarative sot dhe që dikuj duke në dhe patetike si do që tjetë gjithat kanë reflektu ato konkretisht në ndima konkrete? Po, Ministria Shëndetësisë ka reflektu konkretisht sepse në orët e vonat mbramis diku ka ora 10 mbramje ka pru kontingentin e por me këtu ilaçet, medikamentet që janë të nevojshme, që s'po kushtetar të kenë ne gajle të hekur që mos t'i blejnë këtu ilaçet. Kryetar, a u politizu fakt qështja e deqanit, e pa në pra që në fakt edhe deputet opozitës dhe në nivelin qëndror, është bërë pak politik në këtë aspekt? Unë nuk ja kesa urue asë qyteti, asë një individin këtë shtetë, asë një pjestorit publit tim që për shfar do fatkesie me u politizu, mirë po vlenë me u kritiku mos veprimet në ku. Shë që, në kësi rasës, në kësi situatës, shteti i shtoshtë në shta shumë ditën e parë, ditën e djelë në mbramje, së largu me ngritë e qëndrën në situatë. Keni komuniku, keni tentuar ju drejt për drejt komuniku? Po, kemi informatat i kanë pasë qëtë, sepse është komuniku në nivelin institucional, që ishtë dosht me unisë jetimet a ditë, që ishtë dosht me u bunë një kampanje edhe shpërndarje përgjësive institucionale se si me menagju këta. Ne kemi ngrit një shtabë emergent, kret vetëm, e kemi marë masat kret vetëm, dhe po ashtu po operojmë edhe me gjonat elementare që është ujtë i pijës, që është përgjësie jona për mjë shpërnda qytetarve që sot vetëm kemë fillu shpërndarje në ujtë. Kryetar, vetëm se është pa ku e kufizuar, e përmendë pra që është në ujtë të pishëm, kemi pa edhe gjatë ditës djeshme edhe sot që pavarësisht analiza ka një ngurim qytetarve të apërdorin ujtë dhe kryesisht shien tek blejnë për dyqane. Në këtë aspekt, keni bërë një planifikim qovë me cisterna ose të mërënatë konkretisht të pas nevoj? Të që është kur humbë njerë besimi, kur njërë shqetsim në përdorimin e këti ujtë, atër është do të një kohë të argumentohet që këta uj është të pjesë. Ne për ata kemi vendosë një pjesë të bugjetit komunës, kemi pranohet donacione shumë të mëdha nga bizneset të komunës dhe qanit, nga mekanizma humanitar, nga bërësia islame, patë ma herët ke edhe hoxha ndërruar e Lëtë Kastratit, dhe biznes të shumë që nuk pranohet nështë edhe me i deklarue, mirë po që kanë prunë baza vëndetare ujtë të mjaftushëm që për disa dit me përbalu këtë situatë. Ju keni fillu shpërndarje? Kesh me eliminu vetëm përgjigja e sakt mbi ato që ka ndodhë. Kryetar, parëse të kemi këtë përgjigje sakt, e përmendet pra situatën që është krijuar para prakisht.
Duhet bëj dy pyetje, të cilat në fakt ndërlidhen njëra me tjetrën. Presni që situata eventualisht mund të përsëritet, pasi që kjo erdhi pas disa treshurave, apo jo, dhe e shihni si opsion ndoshta ta rishikoni çështjen e kanaleve furnizuese, qoftë do të thotë një hulumtim nëse mund të ketë rrjedhje ose mund të ketë kontaminim eventual, mund të ketë çase pra ujëra të kontaminuara në ujin e pijes. Në këtë situatë ku ndodhemi tani, kompania Hidrodrini dhe po ashtu edhe aktorë tjerë po merren me studimin e këtij rrjeti të ujësjellësit. Edhe mu më gëzon fakti kur e kem përgjigjen, mirë, po çfarë do lloj përgjigjesh që thash duhet të eliminohet. Do të shpjegoj diçka për kompaninë rajonale Hidrodrini. Nuk është kompani ndoshta që mund të bëjë çash shumë investime, nuk e di e kapacitetet buxhetore që i kanë, mirë po Deçani nuk është i strukturuar mirë me këto gypa të ujësjellësit e as me rezervorët ujit, sepse nuk e kanë sigurinë e duhur spori rezervorët ujit, nuk kanë roje sigurie, nuk kanë ndonjë kamerë sigurie për rreth tyne, dhe po ashtu posetat nuk janë që në gjendje më të mirë të mueshme, po sidoqë të jetë ne ishdosht ndodhë në inspektim spori, në vlerësim i kësoj situate, dhe mandena i ishdosht që ndodhë dhe investimit që mu eliminu në herë për gjithmonë e këto. Është pra, për dhani që mund të ketë qasje gjdo kush në burimet në vend ku furnizo? One nuk du me ngritë ndonjë teori konspirative në këtë moment, mirë po që mund të ketë qasje bashkëdo kush në rezervorët e ujit në krejt teritorin e komunës së Deçanit. Që ishtë dorsht të ketë një kujtës shtumë, ishtë dorsht të ketë një monitorim. Dhe që, në rezervorë nuk kemi klorinator që janë automatik, janë duhet në shku në mënyrë manuale me bu këto, masane pastrimi rezervorë, kontrolimi poseta, ka shumë faktor që ty të shtin edhe si shtetë, edhe si kompani. Këtë ditur këto majrë kryetara, po kjo rast ju bëri që në fakt në rëmë shumë? Këto janë të ditura qysh prej filimit, mirë po që sado kudo që ti ke të ditura dhe pretendon që me i rregullu këtu, varet nga njëherë edhe nga vullneti edhe politikë edhe nga vullneti edhe nga rrethonat buxhetore që kompania i ka. Kryetar, për ta përmbyllur, marr parasysh trendin, cilat janë prishmëritë juaja. Pra kemi pasien që në fakt vinë të ripërsërisin marrjen e kurës këtu në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, cili është trendi dhe cili pritni që tjetë rjedha e ditëve në vijë? Unë spore presë të kemë një përgjigje. Këta presin përvese gjithë qytetarët e Republikës e Kosovës, e së do mos qytetarët e Komunës e Deçanit, dhe unë në veçanti, e që të kemi përgjigjen me ato qëfar ka ndodhë, të kemi një përgjigje të sakt, edhe në aspektin tjetër po shpresoj dhe po besoj që numri e pacientve është në rrë,